Ulja e temperaturave dhe lagështia e ajrit gjatë ditëve të fundit ka bërë që të shtohet numri i fëmijëve të prekur nga viroza stinore në Dibër, por mjeku pediatër Filip Cfarku thotë se situata është brenda normales dhe se nuk ka fluks të rënduar. Sipas tij, numri i fëmijëve që paraqiten në urgjencë në Spitalin Pediatrik të Dibrës është brenda normales duke krahasuar periudhën në të cilën ndodhemi. Ka një rritje të lehtë të rasteve me viroza që paraqiten me temperaturë të ngartë për 2-3 ditësh, por është nuk është një fluks i papërballueshëm. Rastet janë ka shtim të lehtë të rasteve. Por ka komplikacione të rrugëve të sipër me të frymarrjes, nisur edhe nga luatjet e temperaturës dhe lagësia e lartë. Rastet që vijnë këtu janë më shumë laringite, tonsilit ose edhe bronshite që trajtohen ose ambulatorisht ose një pjesë e tyre që janë në gjendje më të rënduar dhe janë shtruar në spital. Zakonisht më shumë janë prekur fëmijët e moshës së çerdheve dhe të kopshteve, fëmijët mbi 1 vjeç, raste të ralla janë edhe fëmijët 10-12 vjeç, sidomos fëmijët që shkojnë në shkollë. Ndoshta edhe grumbullimi i fëmijëve në të njëjtin ambient bën që rastet të ndështuara në këtë moshë. Në repartin e pediatrisë të Spitalit Rajonal të Dibrës ka fëmijë të shtruar, por jo të gjithë shtretërit janë të zonë. Mjekët pediatër këshillojnë prindërit që të bëjnë kujdes me ekspozimin në ambiente të jashtme të fëmijëve, sidomos gjatë orëve të pasdites apo natës, kur temperaturat janë më të ulta se në drekë. Po ashtu ata kërkojnë që prindërit i drejtohen mjekëve të familjes e më pas tek mjeku specialist për të marrë trajtimin e nevojshëm.